Ilir, një shkrimtar i varfër apo një politikan i pasur? Ja, normal, që ore, shkrimtar tash politikan i pasur është politikan i varfër, a shkrimtar i varfër është njeri i pasur. Për mendimin tëm, ndoshta po kuptoni. Jo vetëm për tëndin, po. Po. Për të gjithë që duhet me mendu drejt, kjo është e vërteta. Po, kjo është e vërteta. Shkurt edhe mira. Unë thash që prej fillim që komu pajtu krejt. Sa është? Po, po. A pse, qërë, them në thudni, me është tyllë e shtëpis, po a e shtyllë mbat për moshkullin. Moshkullin e mbat shtyllë. Se kurin aja vetësërin, na irësërin, dhe më thomë, na e mbojmë. Po, kjo është e mirë, pytje e mirë, e lezeqme. Cilin nga tre romanet e mija të pëlqen dhe pse? E fakt tre jonë, a pse, taman tre, qëkuj treti i fundit. Faktikisht Iliri, kur i shkru në romanet, sidomos Psi Hunishin, që e ka shkru, kom fillu me lexu dhe mbo nervoz. Jo mbo nervoz, nuk kom fillu me lexu deri në fund se kish skena dhune, skena, dhe më thonë edhe, tash në zdu me lexu se ko ka shumë i dhunshëm edhe s'kom vazhdu me lexu, dhe më thonë ata njerës që kanë dëshirë me shiku dhe filma thriller edhe me lexu thriller, dhe më thonë ajo ish krejt thriller. Dhune kom qef, po nuk misha me perceptu Iliri ka shu që ka shumë thriller. Kjo e fundit, ndoshta e di paka shumë në gjarjen, edhe tu e shkru kjo, gjithmonë gjdo sen që e ka shkru, ka thonë, që po me ndonë ti, që shpo me ndonë ti? Edhe ke qenë aty, brenda? Po, kom qenë brenda, dhe më thonë asaj që kjo e ka shkru, edhe normalisht që kjo e fundit më pëlqen ma shumë, dhe më thonë është, nështë është, ma shumë jemi, nuk po thomë une, po kure ka shkru, gjdo veprim, gjdo mendim, apo thu mirë, apo qa po vëzhdojnë, ka pe ledzoje, hade ledzoje, interpretoje, ta shoqë është po t'inglon, a bukur, më thonë edhe i di për afërsirë se qka është, edhe kjo e fundit për mu është shumë e mirë. Me thonë është marrë edhe mendimi i Albanës, pa ka shumë. Po, bilet e titulli, kur ishe... E cili është romani i fundit? Është romani ti. Uhet, bile bashkë për titullin, ka qenë propozimi i Albanës, mja vendos këtë titull. Se këtë nxarja ishte te ti. Po tash, faktikisht është ajo, po tash mundet edhe, tash, cila do gjeni që i ledzon, mundet me kryu atë përshtypjen që... Mendimin për... A, ja o kjo, ja o kjo. Gjithmonë është një enigma aty ndërmjet raportit titullit edhe temes. Dërsa ti ja ke dedikuar Albanës, a mund të zbuluar? Qërë, ka aty, po, ka aty të vërtet, apo po, ka inspirime, sidomos takimi i personajit me Marin që takohen, ka nga takimi jonë, aty normal. Atje se në gjare ndodhë në Shqipëri, në Shkoder atje diku, në një periferi atje ku dashurohen, po të një gruja e dashura e le, edhe aj vjen me luftu në Kosovë, si shkak i dëshprimit. Edhe bashkë e pyte e thotë, pse je ka vjen me luftu në Kosovë? Thotë, ata thomë të vërtetën, djemë kalon e dashura, edhe më dëshpru. Thotë, pyte dëshprimit po, se dëshprimi, unë e mendoj të dashuria, dëshprimi madhë, një rion e, nështë ta e obligon të bëjt gjithka. Nga dëshprimi, se dashuria është shumë e ndjeshme dhe shumë e madhe.